Kommissionen Europian kan dha një budget për një salë koncertale në Kosovë, do thotë në Prishtinë, edhe pas shumë diskutime dhe objekti me parametrat ma adekuat, pra ma afer këtyre parametrave, është pra objekti Gërmis, dhe po ashtu ne marrim obligim që ato aspektet e vlerës e trashëgimis kulturore, që mund t'jenë pra të identifikume në objekt të rrugën, por dedikimi i objektit në këtë rast ndron, edhe objekti pra mund të veprohet me procedurat e mëtejme, në mënyrë që të thithet këtë donacion që supozohet që është nga 11 deri në 15 milion euro. Pra bëhet fjalë për pare falë. Shpronësimi objektit është përfunduar në procedura paraprake, kështu që për realizimin e bartjes nevojitet pagesa 20% i vlerës ndërtesës dhe pagesat vlerës totale e kërkesave kreditore të aprovuara nga autoriteti likvidimit, në shumë totale prej 1.516.150 euro, në përputje me nenin 6-7 të ligjit për agjencinë e privatizimit. Procedurat për shpërndësim, do më thënë, lejorën, për kundër faktit që është objekt në nëmbrojtje, për e shalut edhe komunën që në përputje të plot edhe me ligjin për trashëgimi edhe legislacionin që e mbulon pjesën e objekte të mbrojta, të kenë një bashkëpunim edhe me institutin që është kuadër të Ministrisë Kulturës edhe me Ministrinë e Kulturës, mënyrë që mos ketë ndërhyri edhe mos ketë shkile ligjore sa i përket qësës e mbrojtës. Objekti tashmë gjindët në nëmbrojtë edhe besoj që si Ministri do të ofrojmë gjithë bashkëpunimin që ta realizujmë këtë projekt.